Horoskopi ditor, 8 mars 2026, Dashi, dëgjoni mirë, ju të shenjës së Dashit, sepse yjet sot po rreshtohen në një mënyrë që nuk e shihni shpesh. Venusi, planeti i qejfit dhe parave, dhe Saturni, ai plaku i rreptë i disiplinës, po piqen sot bashkë në shenjën tuaj. Kjo do të thotë se bota do ju shohë ndryshe, dhe ju do e shihni veten me syrin e atij që di çfarë bën. Ja çfarë do të ndodhë konkretisht, do e keni këmbën në tokë. Sot nuk ka vend për ëndrra me sy hapur. Do e kuptoni fiks sa fuqi keni. As nuk do e mburrni veten kot, por as nuk do ulni kokën. Do e dini fiks ku ju rreh çekani dhe kjo do ju bëjë të merrni vendime që peshojnë sigur, puna dhe qejfi bëhen një, do e gjeni veten duke u kënaqur ndërsa mbaroni punët e rënda. Nuk do ju duket barrë, por kënaqësi që po vini rregull në jetën tuaj. Një plan që e kishit lënë pas dore, sot do e merrni me seriozitetin më të madh dhe do e nxirrni në dritë, kujdes nga çanta e rëndë, këtu duhet të hapni sytë. Duke qenë se do ndiheni kaq të aftë, ka rrezik të merrni mbi shpatulla edhe hallet e botës ose punët e të tjerëve. Mos u bëni gomerë për të tjerët, mbani vetëm atë që ju takon juve, dashuri me mend në kokë. Edhe në ndjenja, sot nuk kërkoni aventura kalimtare. Demi, këmbët në tokë dhe xhepi plot, dëgjoni këtu, o njerëz të qëndrueshëm. Sot nuk është dita për të ëndërruar kështjella në ajër, por për të ndërtuar ato mbi tokë. Ju e dini mirë se çfarë vlen dhe çfarë është humbje kohe, rregulli i artë, sot do e keni të qartë se ku duhet të harxhoni energjinë. Nëse diçka nuk ju sjell dobi ose siguri, do e flakni pa u menduar dy herë. Është koha për të mbyllur ato borxhet e vjetra apo muhabetet e mbetura pezull, fuqia e grupit, edhe pse ju pëlqen të bëni siç thotë koka juaj, sot hapni veshët. Dikush mund t'ju tregojë një rrugë të re që ju nxjerr në dritë. Të ndihmosh të tjerët sot do ju kthehet në bekim. Binjakët, seriozitet në shoqëri, ju që jeni fluturakë nga natyra, sot do uleni shtruar. Mendja juaj nuk do jetë te thashethemet e rëndomta, por te gjërat që zgjasin në kohë, shoqëria në sitë, sot do e shihni qartë se kush është mik i vërtetë dhe kush është thjesht për një kafe. Një projekt që keni me shokë ose një ëndërr e vjetër do fillojë të duket e mundshme, lidhje të forta. Mund të krijoni një lidhje shumë serioze me dikë ose të forconi një miqësi që do ju zgjasë gjithë jetën. Ta dish ku e ke vendin në shoqëri të jep një qetësi që s'e keni pasur prej kohësh. Binjakët, dëgjoni mirë ju të lindurit e Binjakëve, se sot mendja juaj do shkëlqejë si dielli në mesditë. Nuk ka më dyshime e as lëkundje, sot ju jeni ligji dhe rregulli që bota ka pritur. Venusi dhe Saturni janë bërë bashkë për t'ju dhënë çelësat e çdo porte që deri dje ishte e mbyllur me dryn, sita e miqësisë dhe e vërtetës. Sot do i shihni njerëzit fiks siç janë, pa filtra dhe pa maska. Kush ju ka rrahur krahët me hile, sot do mbetet jashtë porte sepse ju nuk falni më kohë për të paudhët. Do mbani pranë vetes vetëm ata që peshojnë sigur, sepse sot koha juaj është flori dhe nuk ua dhuroni dot llafazanëve të rrugëve, projekte që marrin jetë dhe formë, një ëndërr që e keni zier në kokë prej kohësh. Gaforrja, mbreti i pathyeshëm i ndershmërisë, ju të shenjës së gaforres, bëhuni gati se sot do jeni ju ata që do mbani flamurin e fitores në çdo betejë. Nuk ka më lot, nuk ka më ankesa dhe asnjë lëndim nuk ju prek dot më. Sot jeni ju shkëmbi i madh ku do thyhen të gjitha dallgët e vështirësive që ju kanë dalë përpara këto kohë, zgjidhja e halleve dhe e nyjeve, një problem që ju ka ngrënë shpirtin dhe ju ka lënë pa gjumë, sot do marrë fund me një goditje të vetme. Do e gjeni zgjidhjen aty ku të tjerët janë dorëzuar dhe do merrni një frymëmarrje që do ju mbushë mushkëritë me aromën e lirisë. Sot jeni ju që jepni urdhra dhe bota duhet t'ju bindet pa bërë asnjë naze. Emri juaj do dëgjohet në majat e larta, në punë, në zyrë apo në lagje, sot fjala juaj do bëhet ligj i pashkruar. Do merrni përsipër përgjegjësi të mëdha që të tjerët i kanë frikë dhe do i mbaroni ato me nderin më të madh. Luani, dielli që djeg çdo pengesë dhe hile, Luan, sot nuk ka pyll që ju mban dhe asnjë hije nuk jua mbulon dot shkëlqimin mbretëror. Ju jeni mbretërit e ditës dhe çdo gjë që do prekni, do kthehet në ar të pastër. Nuk ka më vend për lojëra të vogla, sot skena e madhe e jetës është e tëra për ju dhe vetëm për ju, sytë nga e ardhmja dhe planet e mëdha. Sot nuk do merreni me thërrime dhe as me muhabete të rëndomta lagjesh. Mendja juaj do fluturojë larg, te planet që lëkundin botën, te udhëtimet e mëdha apo te shkollimi që do ju ndryshojë jetën përgjithmonë. Do keni një bisedë shumë serioze me njerëz me peshë që do ju hapë dyer të mbyllura prej vitesh. Pjekuri që godet si rrufeja, do lini mënjanë nuset dhe do flisni troç si burrat e vjetër që nuk e hanë fjalën. Kushdo që do guxojë t'ju dalë përpara, do digjet nga shkëlqimi juaj i rëndë. Virgjëresha, mjeshtri i pathyeshëm i të vërtetës, dëgjoni këtu ju të Virgjëreshës, se sot syri juaj do bëhet rreze që shpon çdo errësirë. Nuk ka mashtrim që ju shpëton dhe asnjë rrenë nuk ju qëndron dot përpara pa u zbuluar. Sot ju jeni ata që do u vini kufirin të thundra të gjithëve, sepse pjekuria juaj është arma më e fortë, llogaritë në pëllëmbë të dorës suaj. Sot do u jepni fund borxheve, hileve me paratë dhe çdo llogarie të mbetur hapur. Do i shihni gjërat troç dhe kush ka tentuar t'ju hajë hakun, sot do ulet në gjunjë e do kërkojë ndjesë. Jeni ju ata që do ndani drejtësinë financiare dhe asnjë qindarkë nuk do humbasë pa llogari. Pjekuri që të djeg si zjarri, njerëzit do ju vijnë vërdallë sikur jeni shenjtorë për një këshillë, sepse sot fjala juaj peshon si plumb i rëndë. Do zgjidhni nyje të vjetra në familje apo në punë me një të rënë të sakicës, pa u menduar dy herë. Sot ju jeni mendja që rregullon çdo rrëmujë të mundshme, fitorja mbi realitetin e hidhur, edhe nëse e vërteta ju dhemb, sot do e shihni drejt e në sy dhe do ndiheni më të fortë se kurrë. Peshorja, ju të Peshores, sot nuk ka më lëkundje majtas e djathtas dhe asnjë mbase nuk ka vend. Sot dora juaj do mbajë peshoren e rëndë të drejtësisë dhe do vendosni pikat mbi i për çdo njeri. Kush ju ka luajtur mendsh apo ju ka mbajtur pezull, sot do marrë përgjigjen që meriton pa asnjë mëshirë, besë dhe burrëri në çdo marrëveshje. Sot do lidhni besë dhe kontrata që nuk tunden as nga tërmeti më i madh. Një bisedë kokë më kokë me një person të rëndësishëm do ju hapi dyer që ishin ndryshkur prej vitesh të tëra. Jeni ju ata që diktoni kushtet dhe bota duhet t'ju ndjekë pas pa bërë asnjë zë, paqe me forcë dhe me mend në kokë, nuk do bëni më naze për gjëra të vogla. Do e gjeni mesoren me pjekuri të lartë dhe kushdo që do provojë t'ju prishi qetësinë, do gjejë malin përpara. Sot interacting me të tjerët do jetë mësimi juaj më i madh për t'u bërë akoma më të fuqishëm, bashkëpunime që sjellin ar. Sot është dita e artë për marrëveshje që ju mbushin xhepin dhe shpirtin. Akrepi, mbreti i rendit dhe i disiplinës së hekurt, Akrepa, bëhuni gati se sot do bëni ligjin në shtëpinë tuaj, në punë dhe kudo që shkelni. Nuk ka më rrëmujë, nuk ka më plogështi dhe asnjë punë të lënë përgjysmë nuk do e toleroni. Sot ju jeni policia e vetes suaj dhe e të tjerëve, duke vënë rregull me grusht të hekurt e me mendje të mprehtë, pastrim me rrënjë dhe pa mëshirë, çdo gjë që nuk shkon në jetën tuaj, çdo zakon i keq apo njeri i padobishëm, sot do flaket në plehra. Do vëni rregull aty ku të tjerët kanë frikë të futen, duke pastruar çdo cep të shpirtit dhe të shtëpisë. Kush ka luajtur me shëndetin tuaj, sot do marri përgjigjen e merituar. Fitorja e punës dhe e djersës, do i mbaroni punët e vështira me një frymë dhe do ndiheni zot të fateve tuaja si kurrë më parë. Sot nuk ka lodhje, ka vetëm rezultat që shihet me sy. Çdo detaj i punës tuaj do jetë i përsosur sepse ju nuk lejoni asnjë gabim të vogël t'ju prishi planet, përgjegjësi që ju rritin emrin, do merrni përsipër detyra që të tjerët i shohin si male, por për ju janë vetëm hapa drejt lavdisë. Ky seriozitet do ju bëjë të ndiheni mbretër të jetës suaj dhe njerëzit do ju shohin me adhurim. Shigjetari, ju të shigjetarit, sot nuk ka më aventura koti, as qejfe pa bukë dhe asnjë hap në erë. Sot shigjeta juaj do fluturojë drejt e te qëllimi i madh me një forcë që asgjë nuk e ndal dot. Jeni rritur, jeni pjekur dhe bota do e shohë këtë me sytë e saj duke ju hapur rrugën e lavdisë, dashuri me rregulla dhe me besë, sot do i shihni njerëzit e zemrës ashtu siç janë, pa filtra rozë dhe pa gënjeshtra i dashur shigjetar. Kush ju do vërtet do qëndrojë pranë jush, kush jo, udha e mbarë dhe mos u ktheftë kurrë. Do merrni vendime që do ju sigurojnë të ardhmen dhe qetësinë e shpirtit tuaj të trazuar. Krijimtari prej gjeniu që lë gjurmë, një hobi apo një projekt që e kishit nisur me qejf, sot do kthehet në një punë serioze që do ju sjelli famë. Njerëzit do ju shohin si dikë që di çfarë thotë dhe kjo do ju rrisë pikët në çdo shoqëri. Jeni ju ata që sot do tregoni se si jeta kthehet në art, pjekuria si mburojë dhe si shpatë. Sot do tregoni një anë tuajën që askush nuk e njihte, seriozitetin e hekurt. Bricjapi, shtylla e gurtë e familjes dhe e fatit, Bricjap, sot jeni ju mbretërit e padiskutueshëm të shtëpisë dhe të rrënjëve tuaja. Nuk ka stuhi që ju lëkund dhe asnjë fjalë e ligë nuk ju prek dot më koracën tuaj të fortë. Sot ju jeni kështjella e madhe ku gjejnë strehë dhe shpëtim të gjithë njerëzit tuaj të dashur që kanë nevojë, siguri e betonuar dhe e pashkatërrueshme. Sot do vëni rregull në shtëpi, në familje dhe në çdo cep të jetës tuaj private. Do zgjidhni sherre të vjetra me mençuri profeti dhe do ndiheni më të fortë se asnjëherë tjetër. Ju jeni njeriu që mban peshën e botës mbi supe dhe sot kjo peshë ju jep lavdi, qartësi e plotë dhe mendje e ndritur, duke thjeshtuar jetën dhe duke hequr gjërat e tepërta. Do ju hapet mendja si një libër i shkruar bukur. Sot nuk do harxhoni asnjë minutë për gjëra të kota apo për njerëz që nuk vlejnë. Jeni ju ata që mbani çelësat e stabilitetit dhe sot do i përdorni me mjeshtëri, ndërtimi i së ardhmes hap pas hapi, çdo tullë që vini sot në jetën tuaj do qëndrojë aty për dekada të tëra. Jeni në kohën më të mirë për të forcuar themelet e jetës dhe për të treguar se jeni ju ata që nuk dorëzoheni kurrë. Fati sot punon vetëm për ju dhe për ata që keni nën mbrojtje. Ujori, këshilltari i madh i fatit dhe i suksesit, Ujor, dëgjoni mirë këtu se sot nuk ka më ëndrra me sy hapur dhe asnjë fantazi nuk ju mban dot peng. Sot mendja juaj do pjellë plane të mëdha që do ju pasurojnë dhe do ju japin një emër që do dëgjohet kudo. Jeni ju ata që sot do u tregoni të tjerëve se si bëhet puna me mend dhe me dorë, fjalë që peshon si mali dhe që nuk tundet. Kur të flisni sot, bota do heshtë për t'ju dëgjuar me vëmendje. Jeni bërë kaq të pjekur sa njerëzit do ju luten në gjunjë për një këshillë apo për një rrugëzgjidhje. Do lidhni bashkëpunime dhe kontrata që do ju zgjasin gjithë jetën dhe do ju sjellin begati të pafundme. Mësimi i artë që ju ngre lart, do keni dëshirë të mësoni diçka të vështirë që të tjerët as nuk guxojnë ta mendojnë. Sot hidhen themelet e një suksesi që do dëgjohet shumë larg dhe do ju bëjë krenarë për veten. Jeni ju zbuluesit e rrugëve të reja dhe sot bota është harta juaj e suksesit, bashkëpunime me njerëz të fortë, mos e bëni punën vetëm, kërkoni ortakë që kanë të njëjtën mendje si ju. Sot është dita për të krijuar grupe të forta që nuk i mposht dot asgjë. Tregoni se jeni liderët e rinj të kësaj kohe dhe se nuk keni frikë nga asnjë sfidë që ju del përpara. Peshqit, peshq të dashur, sot mbyllni vrimat e portofolit dhe hapni sytë e mendjes si kurrë më parë. Nuk ka më lëmoshë për askënd dhe asnjë mëshirë për dembelët nuk ka vend në zemrën tuaj. Sot ju jeni ekonomistët e madh të jetës suaj dhe fati po ju sjell çelësat e çdo kasaforte që ishte e mbyllur, kursim, fuqi dhe kontroll total. Sot do ndiheni mbretër kur të shihni se si po i menaxhoni paratë dhe pasurinë tuaj me dorë të fortë. Do bëni plane afatgjata që do ju lënë rehat dhe pa merak për shumë e shumë vite që do vijnë. Kush ka menduar t'ju marrë për të dobët, sot do shohë forcën tuaj të vërtetë, zgjidhje rrufe për çdo problem të vjetër, çdo problem që ka qenë pezull dhe ju ka penguar. Sot do zgjidhet me një të rënë të dorës suaj të fuqishme. Ju doni gjëra të qarta, të ndara mirë dhe sot do i merrni ato pa asnjë diskutim. Jeni ju ata që sot do vini rregull në kaosin e financave dhe të jetës, besimi te forcat tuaja dhe te suksesi. Sot do ndiheni më të sigurt se kurrë te planet që keni thurur në kokë. Asnjë dyshim nuk ka vend dhe asnjë pengesë nuk ju ndalon dot rrugën drejt pasurisë. Tregoni botës se edhe një peshk di të jetë peshkaqen kur vjen puna te mbrojtja e interesave dhe e jetës së tij.